Jam këtu për të informuar ju dhe opinionin për një vendim të pazakont por transishëm timin. Për arsye të cilat janë tërsisht të panjohura për mua, sekretari i Departamentit të Shtetit të Shteteve të Bashkuara, zoti Antony Blinken, ka publikuar dje pa asnjë paralajmërim dhe në mënyrën më të papritur, më shpifse, vlerësime të gënjeshtërta për personalitetin tim. Duhet të theksoj se dhe përsëri se që kur kam filluar jetën time politike, por ju garantoj se po të shkoni me tutje që kur kam prekur rrogën e parë në borderot e shtetit, dhe gjerë ditë të sotme, gjerë ditë të djeshme, nuk ka njeri në Shqipëri apo në botë që mund të thotë se unë jam apo kam qenë implikuar në një aferë të çfarëdoshme korruptive. Prandaj dhe unë kam udhëzuar avokatin tim në një vend neutral dhe të respektuar, siç është Franca, që të ngrej ndaj zotit Blinken një padi direkte për gjykatën korreksionale të Parisit për shpifje publike. Zoti Blinken mundet ndoshta të pretendoj se si pas rregullave, si ministër i punëve të jashtme, sekretar shteti,